Allah, e mener para juve, më të ka bon. Pse? Ditën e mirë. E mos flasim për gjona tjera, hajnin e ka ndërprej. Po, e shka po don tjetër. A u bo mirë prej se uar dhe Albini në pushtetën të sotë? Dere që tash, ndaj më të kazu me politikë nuk mirë, na vesh, dere që tash Albini është mirë. Mirë, që ka bo mirë? Po, që tash, është mirë, na shumë mirë me politikë, sa po i dohët se Albini ka bo mirë. Po, është të rëgullu mirë. Shumë mirë ka sjellë. A u bo mirë në Kosovë prej se u ardha Albinin në pushtet? Po vallohi, mener para juve, më të ka bon. Pse? Ditën e mirë. A u bo mirë në Kosovë prej se u ardha Albinin në pushtet? Për Albinin, Albini është njeri shumë i zhut, edhe është shumë njeri i sinqert, edhe ka më bo shumë mirë. Shumë mirë? Po, shumë mirë. Albini, deri tash ka bo mirë? Deri tash ka bo Albini shumë mirë. Në e Mgilanit, Alban Niseni ja ka njës me ndërtu shkolla, mire në bu shkollat, ja ka njës rrugën për Bujanovce, autostradën për Gilani, jënë të punu. Të punu? Po, të punu jënë. Albini, PCR në pushtet në Kosovë, është mirë për shembull për popullcin tonë, shkita, dhe do mi largu sërp, po na bojnë propaganda, se ne menoj që Albini është i duon për ta. Jo mirë, për shumë mirë. Shumë mirë, që ka po mirë? Gjithshka, krahasim me ato qeveri tjera, digjon po të tregoj diçka personale. Mm-hmm. Unë kum punu në Radio Televizion Prishtinës, me 5 korrik, 9 vetës, policia në ka hynë, në ka qitë. Okay. Po pas luftës, qeveria e thacit s'na kalon me hynë. Mu këthyje, edhe në digjotash, në vend timin, Hashim Thaqi ka qu i Ilir Shaqirin, Blora Qitaku motrën e vetë, në vend timin, edhe shka po donë ti. Qfar qeveri jënë ato? A din na pse kemi dartë, pse na kanë qitë neve? Pse ju jeni me djumë? Pse cenzurës, Miloševiqit, mate i gërse, deri atër s'ka pas. I kemi thonë jo, policia ka hynë. Edhe këta kanë artë me hunë kra, jo s'bon me hynë. I kanë shti njërës të vetë aty. Shikore të këja që shështë. Së është televizion publike. E mos flasim për gjona tjera. Hajnin e ka ndërprej. Po, e shka po don tjetër? A po ki pare ma shumë prej se uar dhe bine? Po qëfar pare unë me 100 euro pension? Pension? Po pra 100 euro. A në qysh pra ka bo albini mirë? E pëse ata parët se bon ma mirë? E pëse se bon ata ma mirë? Që po me non tjetër? Me njerë mërënda natës ndryshot, 20 vjetë kanë qeverisatë. Po normalisht që ligjin për pensione e ka aprovu tash. Unë 100 euro. Me akademi, shka pa të vina e diplomë superiore. Kur mu më kanë shëndruen lypsë. Oq, a u bo mirë në Kosovë prej që u ardhë Albini në pushtet? Po, sigurisht që mirë është. Sepse këta udhëheqësit e mëdhenj e kanë pas mundësin me të regu vetë, nuk të regu në kërgjo, punun për vetë. Mm-hmm. Të gjithë ta, që për sot për kësulmojnë, të gjithë e kanë shfëzu Kosovën për interesat vetë. Albini jo. Ok, Albini e që ka është... po mirë si pas te i Albini për se uarë në pushtet? Ka më shumë gjanat mirë. A i hekin zedhe të në veri. Mm-hmm. A vishën e ta për i Serbisa të votëshën. Vë gjithë mund votëshën më te për se sa që ka Serbën në Kosovë, me qëllimin që me ashtu numin artificialisht Serbën në Kosovë, edhe kërkur si ka kontrolu. Ta është Albini për dhëtë nërka dole, të këqyri me ashtë mas populate, sa jeni, sa vetë jeni, a keni drejtë jo me pas një 7 mërë në shtetit, a mundet me 4% me bu 7 mërë në shtetit, a 3-4% Serbë nuk ka ma shumë. Ata janë, i kanë drejtat më të mëdha se sa na që i kemë. Ata kanë drejt me kundërshtu çdo gjë që ne propozojmë, nëse janë në parlament, me kundërshtu dhe duhet disa herë me bisedu me ta për mi realizu disa gjënë. Kur t'ju tha, nëse dani me votu, mundi me najet në shpi. A ke boti pare ma shumë prej se uartë Albini në pushtet? Jo, jo. Nuk kom bas ma shumë as ma pak, unë e penzionja, jam qatë penzionja, kom prej atërë të derë sot. Mirë po kanë përfitu shumë tjerë. Tjerë kanë përfitu. Mitë për shemë. Gratë që kanë fëmi ma shumë. Kanë përfitu penzionerat ma shumë. Okay. Ato nuk janë të mjaftushme. Po
Me gjitha të janë, tash përfitojnë këta tjerës që si për me 15 vjetës kanë mujtë me realizu pensionin regullt, po tash dhe ta përfitojnë. A do të marrin retroaktivisht ajo, nuk e di, ama do t'ju rritet pensionin. Sepse ata duhet me jetu. Një njerëz që ka punu 15 vjetë, s'ka ma shumë vjetë pune, kanë largu për punët, sëpë të kanë largu për punët. Edhe shqiptarët nuk e kanë mundësu dhe sot për me marrë pensionin e plot, Albini do t'ja plotësonë.